Poetja Roza Fashpuza ka prezentuar librin e saj të ri me titull Nana i Qëndiste, Kryqëzimnet, libri i katërt të poezi, ku autori thotë se është një libër që ka shumë shkodër. Libri Nana i Qëndiste, Kryqëzimnet është një libër që ka jo pak po shumë shkodër. Është noshta veni ku unë i kam rajt edhe dasht pa dasht më grish në shpirt, sa herë vinë shkodër, edhe unë e shkruj një poezi. Ju e patë edhe në këto që u recitunin, ka qoftë edhe tejat, ka edhe hatlat me pluma, ka edhe ato pelgjet, kur bjen shi, ka edhe atë bicikletën, që na e kena mësu, kur ka kena kënd vegjel, ka shumë shkodër, ka dugajt e reja këto, ka rrugtimin tonë, dhe me thonë, edhe vetë libri, e ka një fill në kopertinë, një fill që me gjithë se unë kam ik larg, prapa i fill mu më tërhek edhe unë kthehem në Shkodër. Kthehem edhe unë gjithmonë marr energji. Unë kur nuk mërzitem edhe kur nuk ka diçka që unë ngopem me Shkodrën. Libri prezentuar në ambient të galerisë Oda në qytetin e Shkodrës.